Në periudhën kur isha deputet, jam përplasur me disa drejtues të partisë për çështjet të cilat i kam ngritur edhe në mbledhjen e përbashkët mes qeveritarëve të BDI-së të asaj kohe dhe grupit parlamentar, shkruan Llabënishti. E vërteta e qëllimit të përzgjedhjes time për kandidat për kryetar komune në komunën e Strugës në zgjedhjet vendore të 2013-s, e vërteta e fushatës së zgjedhjeve vendore, e vërteta e periudhës së pas zgjedhjeve vendore, e vërteta e periudhës së përzgjedhjes së kandidatëve për deputet në zonën e 5 për zgjedhjet e parakoshme parlamentare të 2014-s dhe e vërteta e analizave, qëndrimeve, kërkesave dhe premtimeve për të vepruar në drejtim të ndryshimit cilësor të strukturës së partisë dhe politikbërjes, tani për mua është zbardhur në masë të madhe dhe është zhgënjyese, shkruan Llabënishti. Asnjëherë nuk kam kërkuar të jem kandidat për deputet, kandidat për kryetar komune, kandidat për zëvendës minister, kandidat për kryetar dege, antar i kryesisë së këshillit të përgjithshëm, antar i këshillit të përgjithshëm dhe antar i sekretariatit kadrovik. Po, kam kërkuar dhe punuar bashkë me ju për ndryshim cilësor, për politikë bërje dinjitoze dhe vizionare të BDI-së, ka shkruar mes tjerash Llabënishti në postimin e tij në rrjetin social Facebook. Dorheqja e Armen Llabënishtit vjen në kohën kur nesër mbahet të kuvendi zgjedhor i degës së Strugës, ku gjasat më nda si pas informacioneve të brendshme ka Ramis Merko, i cili edhe aktualisht ushtron detyren e kryetarit të degës së BDI në Strugë, ndërsa ende gëzon në mbështetjen më të madhe për të qenë sërish në krye të degës në këtë qytet. Nga Bashkimi Demokratik për Integrim nuk janë prononcuar lidhur me dorheqjen e Llabënishtit.